përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni informativ i orës 16 në News 24. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor. SPAK po zhvillon një operacion të gjerë në Tiranë, Elbasan e Durrës, kundër të tjera është arrestuar zëvendës drejtori burgut të Brada Sheshit, ndërsa një urdhër arresti është lëshuar edhe për ish gjyqtaren pajtime fetare. Kreu i prokurorisë së Vlorës, Aurel Zarka, i arrestuar për korrupsion dhe ndikim të paligjshëm, u pezullua sot me shumicë votash nga Këshilli i Lartë i prokurorisë. Dy persona janë arrestuar nga policia në Tiranë pas një incidenti ku ata morën peng një të ri dhe dhunuan duke i kërkuar 70.000 euro. Dy të tjerë janë shpallur në kërkim dhe tre janë në arrest shtëpia. Ministrat e rinj të qeverisë janë betuar sot në presidencë me dorë mbi kushtetut pas votimit në një seancë të tensionuar në kuvend. Zjarri në Shëngjin është shuar pas 4 ditësh luftë me flakët, por ka lënë pas tokë të shkrumbuar, bimësi të djegur dhe frikë për riaktivizimin e tij. Gjithë Ballkani është përfshirë nga flakët dhe ekspertët e lidhin këtë situatë me temperaturat mbi mesatarën dhe motin e thatë, kushte ideale për zjarret. Pas ekzekutimit të djemve, është vrarë lideri Hamasit Ismail Hanje. Hamas ka akuzuar Izraelin për sulmin në Teheran. Ju njoh tani për më gjërësisht. Një operacion i gjerë kundër krimit organizuar i ndërmarrë nga SPAK vjen prej mbrëmjes së të martës në disa qytete të Shqipërisë me epiqendër Elbasanin. Mësohet se ky është vijimi i mega operacionit koduar Plumbi i Art, i nisur në maj të 2022-shit pas dëshmisë të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani. Janë kërkuar nga SPAK dhe firmosur nga GJKO 36 urdhër arreste, ndërsa janë zbardhur 6 ngjarje të rënda kriminale të ndodhura në vitet 2018-2019. Prej mbrëmjes së të martës, SPAK ka nisur një operacion të gjerë kundër grupeve kriminale që operojnë kryesisht në qytetin e Elbasanit. Mësohet se me kërkesë të SPAK, gjykata e posaçme ka miratuar mbi 30 masa sigurie. Ky operacion ka ardhur pas zbërthimeve të bisedave në aplikacionin Sky ECC, por edhe pas dëshmive që ka siguruar prokuroria e posaçme nga persona që tashmë janë të arrestuar dhe të penduar të drejtësisë. Mes personave që SPAK kërkon t'i arrestojë janë edhe Franc Çopja dhe Hajdar Çopja, të cilët sipas hetimeve janë drejtuesit e grupit kriminal Çopja në Elbasan dhe njihen për përplasjet e tyre me grupin Erion Alibej. Hajdar Çopja i njohur edhe me nofkën si Dari i Elbasanit, i cili disa kohë më parë u ndalua në Dubai, por më pas u la i lirë. Emri i tij doli edhe në deklarimet e të penduarit të drejtësisë, Nureddin Dumani, ku sipas tij do t'i ofronte shumë të mëdha parash për të vrarë Erion Alibejn. Për personat e shpallur në kërkim, SPAK ka mundur që të siguroj prova për përfshirjen e tyre në SPAK-u 6 ngjarje të rënda kriminale. Prokuroria e posaçme ka mundur që të zbardh masakrën e Brada Sheshit, ku viktim mbetën Endrit Alibej, vëllai Erion Alibej, xhaxha i tij, Arben Dulgjeri dhe turku Erdal Durunaj. Po ashtu mësohet se SPAK ka mundur të dokumentoj edhe zbardhjen e vrasjeve të Klevis Bahos, Andis Dylyfit, Irfan Hazizit si dhe Klevis Kaplanit. Me semrave të goditur nga aksioni SPAK është edhe ish gjyqtarja Elbasanit, Pajtime Fetahu, për të cilën gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Po ashtu flet arresti, janë prerë edhe për shefin e krimeve të Durrësit, Agustin Cinari, zëvendës drejtorin e burgut Brada Shesh, Martin Musaj, pasi dyshohet për lidhje me grupet kriminale në Elbasan. Ndërkohë mësohet se SPAK ka lëshuar mas tjetër sigurie edhe për të shumë kërkuarin Talo Çela. Shumica prej personave të cilët u është firmosur urdhër arresti nuk ndodhen në Shqipëri. Operacioni vjen në Tiranë, Elbasan, Durrës, ka pasur dhe kontrole banesash. Këshilli i Lartë i prokurorisë ka pezulluar nga detyra kreun e prokurorisë së Vlorës Aurel Zarka. Vendimi u mor pas arrestimit të kryeprokurorit të Vlorës me urdhër të SPAK për një serë akuzash të rënda. Kush është dakord? Me 8 vota pron, miratohet. Me 8 votat e antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Aurel Zarka, drejtuesi i Prokurorisë së Vlorës, është pezulluar nga detyra deri në përfundim të gjykimit. Këshilli i Lartë i Prokurorisë vendosi pezullimin nga detyra të prokurorit Aurel Zarka, aktualisht drejtues në prokurorin pranë gjykatës shkallës parë jurisdikcionit përgjithshëm Vlorë. Ky pezullim zgjat deri në rënien e shkakut për cilët është vendosur.
Njoftohet për këtë vendim prokurori Aurel Zarka, prokuroria e përgjithshme, prokuroria pranë gjykatës shkallës parë jurisdiksionit të përgjithshëm Vlorë. Vendimi kësaj të mërkure nga trupa e KLP-s për kreun e prokurorisë së Vlorës erdhi pas arrestimit të tij me urdhër të prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kryeprokurori i Vlorës u vë në pranga pasi mbi të rëndonin një sër akuzash për ndikim të palishëm dhe korrupsion. Gjithashtu Zarka dyshohet se ka pasur në përdorim disa telefona të enkriptuar Sky ECC. Nga çkodimi i bisedave në Sky, prokuroria speciale ka zbuluar se Zarka ka ndërhyrë në lecimin e pozitave për një person të përfshirë në një nga fraksionet e dosjes Toyota Yaris. Vendosja masat sigurimit personal arrest në Burg për kryerjen e veprës penale shkak të gjerë për vëzhgim nga pyetja e prokurorit. Komisioni disiplinor gjen bazuar marrjen e masës së vëzhgimit të detyruar nga detyrat e magjistratit prokurorit Aurel Zarka. Në zbatim të 155.2 germa artikli 96.2016 për statin gjyqtarë dhe prokurorin Republikën e Shqipërisë i ndryshuar. Vëzhgimi nga detyra e magjistratit do të zgjasë deri në emrin e shkakut të vëzhgimit për aq kohë sa kjo masë sigurimi do të jetë në fuqi. Bazuar në ligj, vendimi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë mund të ankimohet. Gjykata e posaçme ka dënuar Gjergj Cukalin me 25 vite burg lidhur me ngjarjen e shpërthimit me eksploziv ndaj biznesmenit John Mena në Kamës. Mbi të rëndonin akuzat për vrasjen e tentativ të John Menës, shkatrim prone me eksploziv, armbajtje dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar. I penduar i drejtësisë Enver Jamaku dënohet me 8 vite burg për futje sendesh në banesën e Edmond Saracit, kanosjes së avokatit Paulin Paplekaj dhe magazinimin e armëve luftarake në ambientet e Sokol Gjurës, bashkëpunëtorit të parve në grup të strukturuar kriminal. Edhe Edmond Jamaku u dënua me 8 vjet burg, Flora Bazi u dënua me 22 vjet, Blendi Deda 22 vjet dhe Paris Prenga 21 vjet. Vëllezërit Jamaku me statusin e dëshmitarit të drejtësisë kanë thënë se Cukali u ka premtuar dhënien e 30.000 eurove në këmbim që ai të vendoste tritoli në mjetin e biznesmenit Mena. Shtatë persona kanë marrë pjesë në pengmarrjen e 35-vjeçarit Ervis Xhixha, të cilit i kërkonin paratë e marra borxh. Dy persona janë vënë në pranga, tre në arrest shtëpie dhe dy të tjerë janë akoma në kërkim. Në kërkim ndodhet Tori Xhexhuka, pjesë e grupit Ervis Martinajt, në kërkim nga SPAK për llogaritë operacionit revansh. Të arrestuarit akuzohen për heqje të paligjshme të lirisë dhe shtrëngim për dhënje pasurie. Pasi u votuan në parlament, mes tensioneve dhe kundërshtive të opozitës, ministrat e rinj të kabinetit Rama 3 u betuan edhe përpara presidentit të Republikës Bajram Begaj, duke marrë zyrtarisht edhe punën. Një ditë pasi u votuan në parlament, mes akuzave, përplasjeve e kundërshtive të opozitës, tre ministrat e rinj të kabinetit Rama 3 u betuan mëngjesin e së mërkurës përpara presidentit të Republikës Bajram Begaj. Ceremonia nisi në orën 10, në ambientet e presidencës, ku pasi nderuan himnin kombëtar, në kuadër të protokollit, tre ministrat e ri u betuan duke vënë dorën mbi kushtetut. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. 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 Në karrigen e Ministrit të Mbrojtjes do të ulet tani Piro Vëngu, detyrën e Ministrit të Brendshëm do të ushtroj Ervin Hoxha, Ministri i Financave do të jetë Petrit Malaj dhe Ministri i Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, Tauland Balla, i cili u betua për postin e ri pas shkarkimit si Ministri i Brendshëm. Betohem. Tre emrat e ministrave të ri të emëruar nga Kryeministri Rama në ditën e asamblesë së PS-s ishin surprizë jo vetëm për publikun, por edhe për vetë antare e funksionarë të Partisë Socialiste. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike përmes kryetarit të grupit Gazmend Bardhi ka kërkuar SPAK-ut të nisë hetimet për ish-drejtorin e autoritetit portual Durrës, ministrin e ri të mbrojtjes Piro Vëngu. Shkak për këtë kallëzim është bërë një procedurë tenderi e realizuar në muajin korrik 2024 nga autoriteti portual Durrës, ku Vëngu ka nënshkruar kontratë konsulence me një kompani holandeze me vlerë 12 milion euro për mbikëqyrjen e punimeve për ndërtimin e portit të ri të integruar të Durrësit në Porto Romano. Kjo kontratë sipas Partisë Demokratike është
lidhur me negocim të drejt për drejt në përmjet drejturit autoritetit portual Durrës, Piro Vëngu, dhe përfejsuesve të kompanis private pa ju nështruar procedurave të zakonshme të prokurimit publik. Në kalëzimin e saj, Partia Demokratike shkruan se ishtë drejtori autoritetit portual Durrës, Piro Vëngu, rezulton se ka shmangur të gjitha regulat e prokurimit publik duke përzgjedhur drejt për drejt kompanin fituese, duke quar haptazi duke cënuar interesin publik dhe dëmtuar rënd buxhetin e shtetit me qëllim përfitimin ekonomik të subjektit privat. Në këto kushte, sipas Partisë Demokratike, ekzistojnë dyshime të arsyeshme të bazuara mbi prova se Piro Vëngu, ish drejtori i autoritetit portual Durrës dhe aktualisht ministri i mbrojtjes, ka konsumuar veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe shkeljes së barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike të parashikuara nga nene 248 dhe 258 të kodit penal. Presidenti i Partisë Lirisë Ilir Meta deklaroi sot se përgjegjësia për zjarret është e qeverisë. Në konferencën për shtyp, Meta tha se vëmendja e qeverisë është si të vjedh nga tenderat dhe jo të ndërtojnë struktura mbrojtëse nga zjarret. Një koment Ilir Meta bëri edhe për ministrin e ri të mbrojtjes Piro Vëngu, i cili sipas kreut të Partisë Lirisë duhet të sqarojë lidhjet me Greqinë. Presidenti i Partisë Lirisë Ilir Meta ka bërë përgjegjësi qeverisë për zjarret masive në Shëngjin. Në një konferencë për shtyp, Meta tha se qeveria kur nuk ka ndërtuar një infrastrukturë serioze reaguese për të parandaluar zjarret, pasi e gjithë vëmendja e saj, sipas tij, është si të vjedh nga tenderat. Qeveria ka vetëm një prioritet, si të vjedh e të grabis në mënyrë të paligjshme bashkinë e Himarës. Kështu që nuk i bëhet vonë se digjet i gjithë Shëngjini e shkrumbohet vora e çdo gjë tjetër. Së dyti, kjo është një qeveri tërësisht kriminale, sepse ka 11 vite në pushtet, kur nuk ndërtoi një infrastrukturë serioze, të shpejtë, reaguese për të parandaluar apo për të izoluar fenomenet të tilla, përkundërzi. I pyetur mbi ndryshimet në qeveri, Meta u ndal në mënyrë të veçantë tek ministri i mbrojtjes Piro Vëngu, i cili sipas kreut të Partisë së Lirisë do të jap shpjegime mbi shtetësinë e tij. Duhet të sqaroj nëse ai vazhdon të jetë shtetas grek. Dhe padyshim që kjo është çështje e rëndësishme për postin që ai ka, sepse nuk është ministër i sporteve dhe duke qenë ministër i mbrojtjes, ka përgjegjësi të mëdha përse takon të qështjes marveshje së detit me Greqin. Kryeministrin Edi Rama, Meta e akuzoi si cënues të sigurisë së vendit. Pa dyshim që ka cënuar të cënon çdo ditë sigurinë kombëtare të vendit, sepse ka kthyer zyrën e tij në strofkull të organizatave më të rrezikshme mafioze ndërkombëtare që nga Sinaloa, që nga Ndrangheta e shumë të tjera. Edhe Partia Demokratike ka reaguar për situatën e zjarreve në vend. Klevis Balliu ka thënë se zjarret kanë pushtuar Shqipërinë dhe strukturat e sigurisë janë kapur në befasi. Zjarfikset pa ujë dhe ushtarët që përdorin deg pishe për të luftuar flakët tregojnë mungesën e përgatitjes dhe pajisjeve të nevojshme. Ai u ka bërë thirrje qytetarëve të kenë kujdes dhe të bashkohen nesër në orën 11 përpara bashkisë për të mos lejuar rilindjen të vërë zjarrin Shqipërisë. Prej kohësh është denoncuar mungesa e mjeteve, makinerive dhe specialistëve të fushës, por nuk është marrë asnjë mas. Zjarret nuk kërcënojnë vetëm territorin dhe jetën, por nxjerrin në pas se sa të papërgatitura janë forcat e armatosura, e gjitha si rrjedhoja abuzimeve dhe të korrupsionit, emërimeve nepotike që kanë degraduar standardin e forcave të armatosura. Pasojat e drejt për drejt ai vuajnë qytetarët të cilët paguajnë taksat 1-1, por pa marrë shërbim mbrapsht. Prej 3 ditësh u digjen kullota, pyje dhe prona dhe po shohim forcat e emergjencës pa forcën e duhur për të luftuar me zjarret. Qeveria është e avashkur bëhet fjalë për të ardhur në ndihmë të qytetarëve, por tenderat korruptiv dhe koncesionet milionëshe i mbyllin me firma fap. Bëjmë thirrje qytetarëve të kenë kujdes, ndërkohë që ruhemi zjarreve në Shëngjin, Mirdit e Vlorë. Mos harroni zjarrin e vjedhjeve me 5D në Tiranë. Bëni bashk nesër të mos e lëmë rilindjen t'i vërë zjarrin Shqipërisë. Nesër në ora 11 në protest para bashkisë Tiranë. Drejtoresha e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Dallëndyshe Bici rikthehet në drejtimin e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes Territorit.
Kryeministri Edi Rama firmosi rikthimin e saj duke e mëruar në vendin e Ervin Hoxhës, i cili sot mori zyrtarisht detyrën e ministrit brëndshëm. Ndërkaq në vendin e Dallën Dyshe Bicit, në kryet kadastrës e mërohet Lorena Gojobelli. Gojobelli ka eksperiencë në fushën e drejtësisë, kryesisht në çështjen e pronësisë, administrimit të tokës, kontratave publiko-private për administrimin e pronës shtetërore e të tjerë. Ajo është diplomuar në vitin 2006 në Universitetin e Tiranës dhe ka përfunduar studimet master në ekonomik me fokus administratën publike. Gjatë viteve 2014-2017 ka mbajtur postin e këshilltares ligjore të zëvendës kryeministrit dhe më pas të ministrit të bujqësisë. Gjatë viteve 2009-2013 ishte pjesë e ekipit të një kompanie ndërkombëtare e cila zbatoi një projekt të financuar nga Bashkimi Evropian për ngritjen dhe forcimin e strukturave shtetërore për menaxhimin e decentralizuar të asistencës financiare të Bashkimit Evropian. Aktualisht ajo mban pozicionin e drejtoreshës së divizionit ligjor në Korporatën Shqiptare të Investimeve. Në përfundim të misionit të tij, si i dërguar me punë i Shteteve të Bashkuara, David Wisner publikon një mesazh për shqiptarët dhe Shqipërinë, ku vlerëson mikpritjen si vlerë, ushqimin dhe bukuritë e vendit tonë. Me anë të një video mesazhi dërguar i me punë i Shteteve të Bashkuara në Tiranë, David Wisner, në përfundim të misionit të tij në Shqipëri, ka falendëruar shqiptarët për mikpritjen që kanë treguar ndaj tij. Ai kujtoi disa nga momentet e rëndësishme nga puna gjatë këtij një viti. Over the past year, it's been my intense pleasure to have served here at the embassy and with the Albanian people, and I will always remember the fond and warm welcome that I've been given here. It was a particular honor to welcome Secretary of State Antony Blinken, as well as actor and activist RJ Mitty, and a huge variety of American visitors from justice sector, to the military, to the economic domain. It's just been a year full of activity in building this wonderful relationship. Diplomati amerikan ju është përgjigjur disa pyetjeve që lidhen me Shqipërinë dhe traditat e vendit tonë. What Albanian tradition will you take with you? Oh, that's easy. The incredible passion that Albania has for its football team. I'll be cheering for the Kuqezi wherever I go. Cili vend në Shqipëri është dukur David Wisnerit si shtëpia e tij? So my favorite place was camping in Deber, and I really liked whitewater rafting in Permet. How about you, Wiz? What did you like? I liked Vlora the most. What did you like about Vlora? Because there were really nice beaches. Cili gatim shqiptar do i mungoj më shumë? I really loved the fresh fish here, in particular Kotse Freskit. How about you, Wiz? What did you like? I really enjoyed the tiramisu. Çfarë këshille do t'i jap ai pasuese së tij, Nancy Van Horn? My successor, Nancy Van Horn, will be arriving shortly, and I know she's going to love Albania as much as I have. The advice that I'm going to give her is to continue the great work that this embassy is doing in helping Albania move along its democratic path, building its defense ties with the United States, and building greater economic ties between our two countries to the benefit of both of our people. I know she'll have a terrific time doing that, and I know this embassy is really looking forward to building upon those great successes. Faleminderit, Shqipëri. Thank you all for the incredible memories you've given my family and I. Until we meet again, Mirupafshim! Një ditë pas zjarrit masiv që përfshiu Shëngjinin, dëmet e lëna pas janë të shumta, banesa, resorte, bare dhe hektar të tëra me pyje janë shkrumbuar duke shkaktuar dëmet të mëdha ekonomike. Kreu i emergjencave civile, Haki Çako, tha se situata po monitorohet, ndërsa rreziku më i madh ka kaluar. Bashkia e Lezhës do të kryej monitorim për dëmet e shkaktuara. Shkurre e pisha të kthyera në hije, po ashtu edhe dru frutor. Këto janë ato që kalon pas zjarri në Shëngjin. Për orë të tëra mbi 300 forca operacionale u angazhuan për shuarjen e flakëve të zjarrit që nisën fillimisht në fshatin Mal Shëngjin dhe u përhapën me shpejtësi të frikshme duke shkrumbuar 10 hektar tokë me drurë pishash, si dhe duke rrezikuar jetë njerëzish që pushonin në bregdet në pikun e sezonit turistik. Zjarri u përhap me shpejtësi mbi qytetin e Shëngjinit dhe në Ranën e Hedhun pranë objekteve, resorteve të pushimit dhe njësive të banimit. Ndërhyrja nga ajri me dy avion Canadair të ardhur nga Italia dhe me helikopterin e FAAs ndihmoi
për vënien nën kontroll të flakëve që përparonin me shpejtësi. Kreu i emergjencave civile Haki Çako bëri me dije se zjarri është shuar dhe ndërhyrja nga ajri është ndërprerë. Në terren ka grupe që ende po vazhdojnë me mbikëqyrjen dhe kontrollin e zonës. Ne po vazhdojmë me mbikëqyrjen apo kontrollin e të gjithë zonës për vatrat që mund të gjenerojnë më pas, por situata është totalisht në kontroll. Është një operacion i cili ka qenë jashtëzakonisht i vështirë, i cili ka kërkuar kapacitetet të jashtëzakonshme të burimeve njerëzore, teknike, por edhe mbështetje edhe nga faktori ndërkombëtar nëpërmjet mekanizmit të mbrojtjes civile evropiane ku vënia në lëvizje me dy avion kanadër të qeverisë italiane ka qenë një suport i jashtëzakonshëm. Mbi 300 forca kanë qenë të angazhuara vetëm në momentin final, pa diskutuar prej gati 3 ditësh për fshirja pa shkëputje e pothuajse të gjithë stacioneve të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit të shumë bashkive, jo vetëm të prefekturës së Lezhës, por edhe të Shkodrës, të Durrësit, të Tiranës dhe shumë e shumë struktura të tjera të mbrojtjes nga zjarri nga forcat e armatosura. Me rëndësi sipas Çakos në këtë situatë kur disa vatra zjarri vijojnë të jenë aktive në vend, është që banorët të sinjalizojnë në kohë për rrezikun. Është të përshkruar një sipërfaqe e konsiderueshme pylli dhe malit, por kjo është një fazë tjetër e cila do të vijë më një herë pas kësaj, vlerësimi i dëmeve të shkaktuara qoftë në pemtari apo në pyje, qoftë edhe në objekte, në banesa dhe në hapësira të tjera. Gjeja të rastit të kërkoja mbështetje të gjithë banorëve të sinjalizojnë në kohë, sepse jo gjithçka bëhet nga ajri dhe me helikopter. Është pikërisht kjo zonë ku avionjet italian kanë bërë të mundur neutralizimin e zjarrit, në mënyrë që ai të mos përshkallëzohej edhe më tej e të prekte banesa apo të merrte jetë njerëzish. Është pikërisht ky mal i cili tashmë është bërë shkumb e hi. Një grup i posaçëm hetimor është ngritur për të zbardhur shkaqet e rënies së zjarrit që prej 4 ditësh shkrumboi sipërfaqe pyjore si dhe rrezikoi godina të shumta në pikun e sezonit turistik, ndërsa bashkia e Lezhës do të kryejë një monitorim për bilancin e dëmeve që janë shkaktuar. Dhe vijojnë pikërisht këto vatra të cilat mundohen të fiken nga forcat armatosura, janë pikërisht forcat e ushtrisë të cilët me mjete rrethanore, me lopata mundohen të fikin vatrat e zjarrit edhe në pikat ku nuk munden të aksesojnë asnjëra prej zjarrfikseve. Edhe sot luftohet me flakët në pyllin e Bodes në Maliq, fillimisht të ndërhyrja nga shërbimi zjarrfikës Maliq u krye me mjete rrethanore për shkak se terreni thyer pa mundësoj operimin me automjete zjarrfikse. Me përkeqësimin e situatës drejt pyllit të Bodes në Maliq u nisën në ndihmë edhe forcat zjarrfikse nga njësia Lozhan, forca nga shërbimi pyjor, nga Maliqi, nga Korça, si edhe nga Pogradeci e Pusteci. Prefekti i qarkut të Korçës, Nerti Liole, kërkoi mbështetjen e forcave të armatosura dhe rreth 30 efektiv u bashkuan për izolimin e flakëve. Aktualisht në teren janë 70 forca nga të gjitha shërbimet, të cilat ndërhyjnë në perimetrin e zjarrit për të mos lejuar për hapjen e tij, gjë që është mjaft e vështirë. Zona pyjore të Bodes ndodhet në pjesën kufitare të territorit të bashkisë Maliq me territorin e bashkisë Korçës dhe për shuarjen e tij u angazhuan të gjitha stacionet zjarrfikse të qarkut të Korçës. I gjithë Ballkani është përfshirë nga zjarret pyjore të nxitura nga temperaturat e larta dhe errat e forta. Reuters pasqyron situatën e zjarreve që kanë përfshirë Shqipërinë, Greqinë, Bullgarinë, Maqedoninë e Veriut dhe Kroacinë. Rajoni ka parë temperatura mbi mesataren dhe kushtet të thata gjatë muajit korik që kanë krijuar kushte ideale për zjarret, thonë shkencëtarët. Zjarret e ndezura të nxitura dhe nga temperaturat e larta dhe errat e forta shpërthyen të martën në pjesë të Greqisë dhe Ballkanit, duke djegur pyje dhe shtëpi, ndërsa detyruan evakuimin e një qyteti turistik në Shqipëri, than autoritetet lokale sipas agjencisë së lajmeve Reuters. Rajoni ka parë temperatura mbi mesataren dhe kushte të thata gjatë muajit korrik, që kanë krijuar kushte ideale për zjarret, thon shkencëtarët. Flakët përfshin pisha për rreth një kompleksi hotelesh në qytetin bregdetar shqiptar të Shëngjinit, ku autoritetet evakuuan banorët, njofton përmes një reportazhi agjencia e lajmeve Reuters. Në Maqedoninë e Veriut, një zjarr afër kufirit grek doqi 5 shtëpi dhe çoi në evakuime, than zyrtarët lokal.
Banorët i thanë medjave lokale se energjia elektrike dhe shërbimet telefonike ishin ndërprer. Një zjarr më në veri të hënën, dogji 10 ndërtesa të tjera dhe vrau një person, thanë autoritetet. Kemi shumë zjarre, mijëra hektar kanë marrë flak, gjysma e vendit është në flak, i tha Reuters Goran Stojanovski, një zyrtar nga Departamenti Menaxhimit të Krizave të Maqedonisë së Veriut, duke thënë se erat e forta po pengonin zjarrfiksit. Në Kroaci, një zjarr dogji rreth 450 hektar pyll me pisha, rreth qyteti bregdetar të Shqibenikut, Buz Adriatikut, njoftoi me telefon një zyrtar lokal i zjarrfikësve. Në Bullgari, zjarrfikësve judesh të ndalonin luftën me zjarret në malet Slavjanka pranë kufirit me Greqinë të martën, pasi disa mina toksore që datonin nga lufta dytë botërore filluan të shpërthenin, njoftoi media lokale Nova TV. Ndërkohë, më shumë se 200 zjarrfikës të mbështetur nga helikopter dhe avion ujmbajtës vazhduan të luftojnë me zjarret në ishullin e dytë më të madh të Greqisë, Sevilla, pasi autoritetet urdhëruan evakuimin e dy fshatrave, njoftoi brigada e zjarrfikësve për Reuters. Pak publicitet, kthehemi përsëri, vijon edicioni informativ i orës 16. Rikthehemi pas hapësirës publicitare, vijojmë edicionin e lajmeve gjatë prezantimit të projektit për riabilitimin e lumit të Lanës nga pallati me Shigjeta tek rruga Teodor Keko. Kryetari i Bashkisë Tiranës ju bëri thirrje të gjitha familjeve që preken nga projekti për të bashkëpunuar. Ai siguroi se të gjitha familjet, përfshi edhe ato pa dokumenta mbi pronësinë e objekteve ku banojnë, do të përfitojnë për 3 vite bonusin e qiras, ndërsa më pas banes falas. Gjatë prezantimit të projektit për rehabilitimin e lumit të Lanës nga pallati me Shigjeta te rruga Teodor Keko, kryetari i Bashkisë së Tiranës theksoi se politika po ndërhyn tek zgjedhjet që duhet të bëjnë qytetarët, duke i shtyrë ata të kthehen në mish për top për politikën. Transformimi i Lanës nga administrata e Diramës dhe Bashkisë së Tiranës 2011 i referohet një epoke që lidhet me transformimin e qytetit, pra hapi një kapitulli të ri të qytetit, se ndonjëherë ndodh që i shkojmë investimet si një UBB e madhe. Dhe duhet ta pranojmë, kjo UBB e madhe nuk vjen nga njerëzit e thjeshtë. Njerëzit han pyk, njerëzit kanë mend, njerëzit kanë parë botë me sy. Sot me low cost nuk ka njerëz që ka dalë njerë nga Shqipëria të shikojë se si është zhvilluar bota. Kjo problematik ndodh sepse përfshihet politika. Ai siguroi se të gjitha familjet që preken nga projekti përfshir edhe ato pa dokumenta mbi pronësinë e objekteve ku banojnë, do të përfitojnë për 3 vite bonusin e qiras, ndërsa më pas do të përfitojnë banesë falas, të cilat do të ndërtohen nga Bashkia e Tiranës për këtë qëllim. Zhvillim nuk është vetëm tikim çik më shpejt edhe të bëhen 3 kursi, edhe lanat mos krijojnë një tampon aty dhe të përmbytet. Është shumë se kaq. Pra ka një efekt domino, sidomos për transformimin social zonës të jashtëzakonshëm. Edhe nëse kjo e pezës ishte një miniaturë e vogël, këtu bëhet fjalë jo vetëm për këto 300 familje që preken dhe që do trajtohen në mënyrë të njerëzishme, edhe pse nuk kanë letra, në respekt të sakrificës që kanë qenë aty për 30 vitet e fundit. Dhe bëhet fjalë për të shkuar në një habitat, për të bërë një atë që quhet një upgrade. Pra për të shkuar nga bishti i kavallit aty ku gjithë Tirana lëshon lëveret e veta dhe për të shkuar aty ku ne kemi të shkuar dhe shefat e reformës në drejtësi. Kështu duhet interpretuar për dy antarët të njësive administrative, teksa ne e komunikojmë. Thirrja e Veliajt është shumë e qartë. Ai ju vuri në dukje banorëve se kush bashkëpronin pari, fitoni pari banesën. Veliaj tha se është koha për të bërë punë të mira dhe jo për të marrë me fëmijë të llastuar që nuk e pranojnë dot humbjen me 60.000 vota diferencë në Tiranë. Thirrja për gjithë qytetarët është unë nuk arsimoj ose nuk bëj dot babysitterin e çdo fëmije që humbet me 60.000 vota dhe që llastohet pafundësisht për një humbje që se pranon dot. Por ditë u them qytetarëve që kush bashkëpunon i pari do fitoj i pari. Kush bashkëpunoi i pari ke lagja 5 maj sot është një super shtëpi. Kush vazhdoi të dishte goma dhe të përdorë mish për top, sigurisht po i merr shtëpi tani ke loti i fundit sepse nuk bashkëpunoi me bashkinë. Nuk firmoi si kontratën, nuk kishte aty që të jepte besim shtetit vet, qytetit vet, bashkisë vet, qeverisë vet, që të akomodojnë një shtëpi. Si është situata sot dhe çfarë duhet bëjmë për atë situatë? Dhe unë besoj fort që jo vetëm këto 300 familje do jetojnë mirë, por dhe 300.000 familjet e tjera të qytetit do kenë një mundësi të jashtëzakonshme.
Fermerët e fushës së Maliqit kanë protestuar sërish brënda pak ditësh për çmimet e ulta të kulturave bujqësore. Beteja për bukën e gojës e kanë cilësuar këtë protest fermerët e cilët thonë se ngërçi ka ardhur pasi sasi të mëdha të kulturave bujqësore importohen nga vendet rajonit me çmim më të lirë se ai i tregut vendas. Ata kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë për përmirësimin e situatës pasi rrezikojnë të falimentojnë. Beteja për bukën e gojës, kështu e kanë cilësuar këtë protest fermerët e fushës së Maliqit, të cilët dalin për herë të dytë brenda pak ditësh në protest. Shkak i kësaj proteste janë bërë çmimet e ulta të kulturave bujqësore, të grurit, misrit, patates dhe kulturave të tjera të stinës e sigurisht mungesës së tregut. Fermerët thonë se ky ngërç ka ardhur pasi sasi të mëdha të kulturave bujqësore importohen nga vendet të rajonit me çmime më të lira se ai tregut vendas. Vendet e rajonit marrin domethënë nga 150 lekë për kilo dhe i vete fermeri direkt. Tu bën afrofes, merret vesh fare. Si mund ta konkuroj unë? Le të më japi 150 lekë për kile, edhe do ta shpijoj unë 200 lekë, do ta shëzur me 200 lekë. Çfarë po bën? Subvencione. S'ke marr asgjë. Asë dhe një lloj. Çe subvencione është 3 kg naft për 2 lym. Është turp. Pse ndodh në këtë vend e 2000 lekë litri. Në çdo lloj rajoni është 1 euro. Unë kam 5000 kutal patate. Ja në parcelët, nuk janë shkullur akoma aktualisht. Gruri po e po, qepa, të gjitha me rast. Ne duam subvencione nga shteti. Gjatë protestës, fermerët e fushës së Maliqit tentuan të blokojnë aksi nacional Korçë-Pogradec pa mjetet e tyre, por forcat e shtuara të policisë në teren nuk i lejuan. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë për përmirësimin e situatës së tyre pasi rrezikojnë të falimentojnë. Neve duam që të reagoj Ministria e Bujqësisë, të vi Ministria e Bujqësisë jo për bisedime, të vi me zgjidhje në dorë. Zgjidhja jonë është të shitet prodhimi i Korçës, kaq. Ashtu si herën e kaluar, protesta u mbajt pranë kryqëzimit të Libonikut në Maliq. Ishte një protestë e paralajmëruar edhe më herët për shkak të kushteve të vështira me të cilat po përballen sot fermerët. Në shenj proteste për projektin e rrugës Elbasan-Librazh që nuk ka parashikuar një rrugë dytësore drejt fshatit tyre, banorët e Mirakës bllokuan për disa minuta aksin nacional. Bllokimi shkaktoi trafik ndërsa policia ndërhyri për të larguar protestuesit duke shoqëruar disa prej tyre. Banorët e fshatit Mirak bllokuan për 30 minuta aksin nacional Elbasan-Librazh për të tërhequr vëmendjen pasi në projektin e ndërtimit të rrugës nuk është parashikuar rruga dytësore që hyn në fshat, duke penalizuar rreth 8000 banorë të 10 fshatrave. Bllokimi për 30 minuta shkaktoi trafik në këtë aks, ndërsa policia ndërhyri për të larguar protestuesit duke shoqëruar disa prej tyre. Banorët thonë se mungesa e rrugës dytësore izolon fshatrat të tërë. Ata janë drejtuar edhe ARSH-s, por nuk kanë asnjë përgjigje për shqetësimin e tyre. Është bërë projekti pa u konsultuar me komunitetin. Janë banorë që jetojnë. Të gjithë duan rrugë. Është drejtë e Zotit e drejtë, kanë drejtë çdo njeri të ketë rrugë. Jemi drejtuar, unë kam qenë në Tiranë tek të gjithë, tek bashkëqeverisja, tek ARSH-ja, tek financat. Të gjithë thonë keni shumë të drejtë. Do mbaroni po. Si mund ta bësh rrugën pastrosh rrugën pa bërë shërbimet, pa menduar për komunitetin? Na s'po dalim këtu që pritim firmën që mos ndërtojnë në rrugën e re, se jemi 2024, mos kemi rrugë shtëpi. Sa banor bllokohen janë? 700 banor. Po të bëj rrugën dytësore dhe të vazhdoj. Neve na kanë bllokuar komplet. Banorët paralajmërojnë se do të vijojnë protesta deri në zgjidhjen e problemit duke e bllokuar çdo ditë aksin nacional. Hamasi njoftoi se lideri i saj Ismail Haniyeh është vrarë në shtëpinë e tij në Teheran gjatë një sulmi izraelit. Vdekja e Haniyeh vjen disa orë pasi Izraeli tha se vrau një komandant të lartë e Hezbollahut në një sulm në kryeqytetin libanez Beirut. Haniyeh ishte në Teheran për të marrë pjesë në ceremoninë e betimit të presidentit iranian Masoud Pezeshkian.
kreu numër 1 i Hamasit Ismail Haniyeh u vra në orët e para të mëngjesit të sotëm në Iran, gjatë një sulmi izraelit, raporton BBC. Vrasjen e 62 vjeçarit e konfirmoi të mërkurën edhe grupi militant palestinez Hamas, duke e përshkruar sulmin si një përshkallëzim të rënd që nuk do të arrinte qëllimet e tij. Garda revolucionare e Iranit konfirmoi vdekjen e Haniyeh disa orë pasi ai mori pjesë në ceremoninë e betimit për presidentin e ri të vendit dhe tha se po hetonte ngjarjen. Shtëpia e bardhë nuk ju përgjigj më njëherë një kërkesë për koment mbi vrasjen e Haniyeh. Lajmi i cili erdhi më pak se 24 orë pasi Izraeli njoftoi se kishte vrarë komandantin e Hezbollahut, për të cilin tha se qëndronte pas një sulmi vdekje prurës në lartësitë e Golanit, duke se ul shanset për ndonjë marrëveshje të afërt armpushimi në Gaza. Kjo vrasje e kryer nga Izraeli pushtues i vullait ton Haniyeh është një përshkallëzim i rëndë që synon të thyej vullnetin e Hamasit, tha një zyrtar i lartë i Hamasit, Sami Abu Zuhri për Reuters. Ai tha se Hamasi do të vazhdojë rrugën që po ndiqte, duke shtuar, ne jemi të sigurt për fitoren. Haniyeh, i cili jetonte në Katar, ka qenë fytyra e diplomacisë ndërkombëtare, ndërsa 3 nga djemtë e tij u vranë në një sulm ajror izraelit pak muaj më parë. Presidenti palestinez Mahmud Abbas e quajti vrasjen e Haniyeh një akt prikacak dhe një zhvillim të rrezikshëm. Ai gjithashtu bëri thirrje palestinezëve të bashkohen, të jenë të durueshëm dhe të palëkundur për ballë pushtimit izraelit përmes një deklarate të transmetuar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve UEFA. Presidenti iranian Masoud Pezeshkian thot se do ta bëj Izraelin të pendohet për vrasjen prej burracakësh të liderit të Hamasit Ismail Haniyeh, duke shtuar se Irani do të mbrojë integritetin e tij territorial, krenarinë dhe dinjitetin e tij. Në një deklaratë të cituar nga Agjencia e Lajmeve AFP, presidenti iranian e përshkroi Haniyeh si një udhëheqës trim, udhëheqësi politik i Hamasit i cili jetonte në Katar, po vizitonte Teheranin për të marrë pjesë në ceremoninë e inaugurimit presidencial të Pezeshkian. Udhëheqësi suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, deklaroi gjithashtu se hakmarrja për vdekjen e tij është detyrë e Teheranit, duke shtuar se Izraeli, i cili nuk ka marrë përgjegjësinë, ka mbushur kupën për t'u përballur me dënimin. Ndërkaq Izraeli njoftoi edhe vrasjen e një komandanti të lartë të grupit armatosur libanez Hezbollah gjatë mbrëmjes së të martës, shënjestër e sulmit në Beirut, ishte komandanti i Hezbollahut Muhsin Shukr, i njohur edhe si Fuad Shukr. Ministri i Shëndetësisë i Libanit, Firas Abiad, tha për Reuters se në këtë sulm u vra edhe një person tjetër dhe u plagosën 35 të tjerë. Izraeli njoftoi se një komandant i lartë i grupit të armatosur libanez Hezbollah u vra nga një sulm ajror izraelit të martën në mbrëmje në Beirut. Më herët ushtria izraelite tha se sulmi në Beirut të martën vonë ishte hakmarrje për një sulm raketor 3 ditë më parë, ku u vran 12 fëmijë dhe adoleshent. Dy burime të paidentifikuara than për transmetuesin publik izraelit kanë se Izraeli vlerësoi se objektivi i sulmit u vra. Në një komunikat për mediat më herët, ushtria izraelite tha se në shënjestër të sulmit në Beirut ishte komandanti i Hezbollahut Muhsin Shukr, i njohur edhe si Fuad Shukr, shefi qendrës së operacioneve të Hezbollahut. Ministri i Shëndetësisë i Libanit Firaz Abiad tha për Reuters se në këtë sulm u vra një person tjetër dhe u plagosën 35 të tjerë, prej të cilëve 3 në gjendje të rëndë. Hezbollahu dhe Izraeli, të cilët luftuan për herë të fundit në një luftë të madhe në vitin 2006, kanë shkëmbyer zjarr që prej shpërthimit të luftës në Gaza tetorin e kaluar, pasi Hezbollahu filloi sulmet në drejtim të Izraelit për të solidarizuar me palestinezët. Ambasadorja e Izraelit në Shqipëri, Galit Pelegi, ka cilësuar radikale deklaratat e fundit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, i cili tha se Turqia mund të ndërhyjë në Izrael. Në intervistë për Balkan Web, ajo flet për rrezikun iranian, duke paralajmëruar se pas Izraelit vjen Europa, ndërsa vlerëson qëndrimin e Shqipërisë. Ambasadorja e Izraelit në Shqipëri, Galit Pelegi, ka cilësuar radikale deklaratat e fundit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, i cili tha se Turqia mund të ndërhyjë në Izrael. Në një intervistë për Balkan Web, diplomatia rikujton edhe angazhimin e Turqisë në NATO. Sa i përket Turqisë dhe deklaratave radikale të presidentit të saj, Erdogan dëshiron të tregoj se është i përfshirë, se është mbrojtës i palestinezve. Ai mund të kishte pasur një rol pozitiv në këtë konflikt,
si një vend i madh që ndodhet gjeografikisht dhe politikisht midis lindjes dhe perëndimit, midis Europës dhe botës myslimane, ai mund ta kishte përdorur këtë pozicion si ndërmjetës. Fatkeqësisht, ai zgjodhi të prezantohej sërish si një radikal, si një aktor nxitës. Fillimisht duke e mirëpritur lideret e Hamasit në Ankara dhe tani me këto deklarata antisemite, si antar i NATO-s besoi se do të veprojë në mënyrë të përgjegjshme. Besoi gjithashtu se antarët e tjerë të NATO-s do të dinë të frenojnë atë nëse ai do të vendosë të ndërmarrë veprime në frymën e fjalëve të tij. Gjatë intervistës së saj, diplomatja Peleg flet për konfliktet me të cilat po përballet Izraeli që nga sulmi i 7 tetorit duke i vënë Hamasit, Hezbollahut dhe Huthve, një emërues të përbashkët, Iranin. Në anën tjetër, ajo vështheksin te rreziku që paraqet situata në afatgjat, kur thot se regjimi territoris në Iran po i armatos dhe i trajnon ata, siç e përmendi me të drejtë kryeministri Netanyahu në fjalimin e tij në Kongres të mërkurën e kaluar. Izraeli është vetëm fillimi. Tamponi, nëse dëshironi. Nëse Izraeli bie, Europa vjen më pas. Ata tashmë janë aktiv në arenën tuaj dhe Shqipëria e di shumë mirë nga përvoja e saj. Sa i takon vetë rolit dhe qëndrimit të Shqipërisë zyrtare, ajo vlerëson integritetin dhe mbështetjen e dhënë. Shqipëria e ruajti integritetin e saj dhe tregoi mbështetjen e saj gjatë gjithë rrugës. Që nga 7 tetori, qeveria e Shqipërisë ishte shumë e qartë në çdo formë për të dënuar Hamasin dhe Iranin, dhe për të qëndruar pranë Izraelit kundër terrorit. Shqipëria ka dëshmuar në të kaluarën dhe dëshmon sërish çdo ditë se madhësia nuk ka rëndësi, por janë vlerat tuaja ato që përcaktojnë se kush jeni. Peleg ka folur gjatë për të drejtat e njeriut, kalimet humanitare dhe negociatat që po vijojnë për armë pushim në Lindjen e Mesme. Këto ishin lajmet dhe zhvillimet e edicionit informativ të orës së 16:00, një hapësirë publicitare, pas pak me të ftuarin në rubrikën Opinion.